dëgju dijetarë, din nëpër dijetarë mrenda për, për besimin islam, dhe tu dëgju, vllaçko 42 gradë ka qenë nxehta 3, pesa presidencia, presidenta në atë kohë e ka shpallë ditë emergjent, mos me dalë shumë njerëz jashtë. Edhe unë e vlla nuk e di një farë kthesa, unë ja kom marrë pak kthesën e atina. Këtë familje kom, kom mujtë me, me mytë. Ata. Krejt i kom gjujtë vlla një, një 50 metra ata. Kere qysh kam pshtu ata, zoti madh. Krejt, krejt. Kush u konë faj? Qyre tash, unë e kom kap një gjysë metër anën e tyre. Po ai kish, ai po atina prej stresi që ka pas çikën. A u konë kthesa? Po te, që ka pas ai çikën, djemtë. Sa po ka mri prej Zvicrës ka shku te miqt. Aty me miqt, ka pa babën e vet, familjen e vet, edhe ai te miqt. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Po patjetër vllai më. Ku e kam? Ah, ka. E tash ai, ai A din, ai ka shku me pa dhe në gruja, hajde po shkojmë pra. Të lutem kontrolloje Hajde po shkojna mi, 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 mi pa dhe familjen e vet, a din atje. Edhe tu, edhe ai, nështë ai ka mujt vetëm me hi në trotuar, a din pak, a din me kap guma në trotuar, na kishim pshtu edhe ai edhe une. Po, stresi se ka pas vajzën, djalin, më duket edhe grujen. A dy djemtë edhe vajzën, ka qenë 4 a 5 veta. Dha që keri ty në që, vetëm qika pak u lëndu këtu, Arbekja, din që ka dalë, edhe ky që ka gra, më ki ka qenë pa leje, a gruja me leje. A din, po s'ka lidhje tani, na, a din, ai dike me vozit. Po faj ka qenë imi, kur s'ko me harru edhe kena shku me gjyshin tem nesër, me axhën tem, me krejt nesër, me di me njerë, me ja kërku falje, ai çfarë pritje na ka bo, Zhuniqi më duket apo po e familje, Bellacerk, Bellacerk Travis, Fortes. Çfarë pritje, jo Marashi që na kena pshtue, që kanë pshtu fëmijë tije, unë e kom me një llugë. Tani kom thirr një djalë t'axhës, Ivan Flamuri është Belgjika, ai ka qenë pushim, a di këtu, pushim. Ai tash shkojmë për darsëm, kur kena mri atje, unë e gjak këtu, këtë, zavoja, a din. Po nuk policia normalisht duhet me të marrë burg. Sepse a din me pa çfarë po ndodh, por kur pa që dolëm të njoftur me ilake, din me ata që kena bo aksident dhe më lëshoi edhe tani nesër normalisht që kum dalë gjykat mas kur më ka thirr, a din. e kupton. Tani sigurimi ka pagu edhe atina Po, ja, ka pagu, pare, po. po edhe unë e kum dimu pak, apo shumë fer kanë dalë ata, shumë shumë shumë. Shumë familje e mirë. Aksidentin më E, krejt jeta është energji, karma, o, vlo. Aksidentin Ai mrena. Jo, të tregoj qëtu. Jo, Po. se po nina mirë. Tof, bre. Jo, i bërë mirë. Aksidentin më të madh, para, para më të madhe që kum pas, shkova knova ditën në Nyon. Nuk është Nyon, afër po. Lozanës. Edhe mbrome kum pas me knu Villeneuve, në një diskotek po. aty. Vllaçko i lodhur, i raskapitur. A dy javë përpara me një farë, dy javë përpara, dëgjo, ra bora, Po. Po më dëgjon. Po po të dëgju bre. Para, kur hin prej Lozanës me hin tash për Gjenevë, a shumë kthesa e madhe, edhe unë thash, hajde këtu s'ka kërkush brapa përpara, thash hajde luj me një Audi. Hajde thash luj bor. Ata kam shumë, ti kam shumë bëm. Por edhe e çova te garazhisti, edhe e mora këtë kerr, e mora një kerr Peugeot, pa bak pa kurgjë, për kushëm, a di 700 franga. Edhe qatë ditë që knova ditën, edhe mbromje në atë diskotek Villeneuve, Edhe unë vetëm sa kum mri Gjenevë, i po. lodhur, o vlla po flesh do 5 minuta. Vetëm sa kum mri hymje Gjenevës, kur ta kum mshu një stupit. A din që janë këta stupet që majnë, a din që majnë autostradën, a din? Ti kum mshu stupit, më ka zonë gjumi. Ju rrëpët një të kështu, kështu, kështu. Këta kum dalë kontra autostradës. I kum, i kum prishë edhe këto mes. Vetë kum dalë prej atyshit. Sa s'di mi ga kerrit e ashtë, pse po di more vlla, po më gjumi. E, vetë kum dalë prej kerrit, vetë kum dalë prej kerrit, kur kum dalë, e, kur kum dalë, kum, kum më vëdije. Mos i qyrë, be? Qyrë, se s'bje, po. Po jo, po do të shkojnë në brenda. Vetë, vetë... Tash edhe kamera të interesu. E, besom, e, s'është normal. Këtë kerri u prish, ka ardhë ambulanca, ka ardhë zjarrfikësa, din që shvinë gjë, gjë, A di sa ka kushtu? Po sigurim ka ik prej sigurimit. 85.000 franga. Ka kushtu ajo, këtë ajo, ajo, ajo dëme që kum bo. E përshoshin Zvicran se sa ki? Tash, fëmija kanë prej moti, tash që një... A fëmijët i ki turta? Ja, Ali është shumë problematik. Po në me, Ali vogël. Tash, akcidentin më të rëndësishëm më pas, kur kom shku për Zvicër, nish, para nish. E aty, aty, vllaçko, aty ka qenë. Gjëra aksidente janë shumë të rënda. Aty kanë qenë, a gruaja jeme është pak si menjëherë që i nkera të mizën gjumi. Flan menjëherë. Edhe unë, e që brenda. Ka, ka, për që brenda? Hajde, për shumë. Shka më du shtu me dhe? O, o, se shë kishë mi donë prajt. Më sa harroj kur sa ta, unë të shtrat. Qysh kena dalë? Bash, shtrat. Që qyt grupi të rëshit për shesh. O, ku ku bre.